OSOBE ka publikuar raportin përfundimtar për, për zgjedhjet parlamentare të 25 prilit që u zhvillua në Shqipëri. Në faqen zyrtare të OSOBE së është publikuar raporti prej 36 faqe shkushien për fundimet e grupit të vëzhguesve që monitoruan zgjedhjet në vendin tonë. Në raport konsiderohet se procesin në ditën e zjedheve ishte i qetë, ndërsa qytetarët mund të zjidhin mes kandidatëve të cilët mund të bënin fushatë të lirë brenda një kornize ligjore që respekton liritë themelore. Problemi kryesori zjedheve të 25 prilit për OSBE bëhe odirë ishte përdorimi administratës publike dhe akuzat për shqitblerje të votës, Në raport shkruet se pavarësisht një korniz e ligjore të fort për të parandaluar keshpërdorimin e burimeve të administratës, ministrat vijuan të bënin fushat gjatë angazhimeve zyrtare, qka i dha dhe një avantaj do me thënës ndërkohë edhe presidenti Ilir Meta bëri fushat kundër partisë në pushtet. Sipas raportit, organet ligjë zbatuese duhet të hetojnë të gjitha akuzat për shkelje elektorale, duke përfshirë keq përdorimin e burimeve të shtetit në një mënyrë gjithpërfshirëse dhe transparente. Votuesit duhet të informohen sistematikisht për mekanizmat e raportimit për çdo formë presioni dhe të sigurohen se nuk do të përballen me pasoja negative. Ashtu si në zgjedhjet e shkuara, akuzat të besueshme për blerjen e votës ishin të pranishme gjatë dhe pas fushatës dhe hetimet nisën për disa raste. Akuzat nuk u limituan vetëm me një parti. Partia Demokratike, kundërshtuesja më e si zëshme kundër aktivitetit të blerjes së votës, krijoi potencialisht metoda jo ligjore për të mbrojtur votën, të vet justifikuara në fjalimet publike. Komandant policie që takoi Odir nënvizuan se askush nuk ka të drejtë të ngrejë strukturë paralele me policinë. Në përfundimet e raportit, jepen 23 rekomandime për afrimin e zjedhjeve në Shqipëri më pran standarteve ndërkomtare. Një prej sugjerimeve bën fjalë për adresimin e rekomandimeve të Odir dhe Komisionit të Venecias në Ligjin Zjedhor. Oso bëhe Odir rekomandon intensifikimin e përpjekjeve për identifikimin, hetimin dhe dënimin e rasteve të blerjes e votës dhe inkuraimin e qytetarve për të denoncuar rastet të blerjes dhe presionit. Gjithashtu thuhet se duhet hetuar keqpërdorimi të dhënave personale dhe nëse ka pasur ndikim në procesin zgjedhor publikimi i tyre. Për sistemin zgjedhor OSBE-ODIHR rekomandon vendosjen e një pragu kombëtar për 1% për kandidatët e pavarur, në mënyrë që të garantohen kushte të barabarta gare. Në raport thuet se drejta e kryetarve të partive për të garuar në disa qarqe duhet e rishikuar pasi shkel principin e barazis. Misioni osobe e odir monitoroj zjedhe të 25 prilit në Shqipëri me vëzhgues që vinin nga 57 vendet të botës.